Se duam të promovojmë dhe të gjitha shkollat artistike të gjithë Shqipëris, prandaj dhe ka pjesëmarrës nga të gjitha shkollat të cilat i falenderoj, janë nga të gjitha qytete duke filluar nga Shkodra, Korça, Vlora, Durrësi, Lushnja, Berati, Gjirokastra, sigurisht. Artistë të huaj, do ketë. Ka shumë nga Prizreni, Tetova, Ulqini, Prishtina, Gjilan, janë shumë fëmijë që kanë ardhur me prindrit e tyre për Muza, është e vështirë që të bësh disa artistë bashkë, sidomos në Shqipëri, po të bësh 210, besoj është ndër më të vështirat, sepse çdo artist ka tekat e ti, kur vjen puna tek fëmijët, edhe prindrit vetë në një konkurs, janë gjithmonë pak fëmija im është më i miri, fëmija im është më i talentuari. Sa e vështirë ka qenë edhe për ju, ti bënit bashkë këta? Vjet në edicionin e par, aty ishim pak më skeptik si do na shkonte, po duke shkuar shumë mirë edicioni par dhe nga 140 fëmijë u bën 200, për ne ishte një për të vazhduar për para për t'i shtuar, sigurisht, ndoshta do shtojmë dhe datat, sepse e kemi të pamundur dhe kemi shtuar dhe sallat që në të njëjtën kohë të ketë konkurs disa shfaqe, të kitarës dhe flautit në, disa, po disa Mimoza? Shfaqet disa sala, pra. Pa. Të të pyes pak... Për të mjaftuar këto ditët e konkursit.